Akil, përshëndetje. Si do ta kemi kohën gjatë kësaj jave? Gjatë kësaj jave pritet që të kemi kryesisht në fillimin e javës prezencë të vranësirave dhe të rreshjeve të pakta më të fokusuara këto në zonat malore, por pjesërisht edhe zonat qendrore do të marrin prezencë, do të kemi prezencë të rreshjeve të shiut. Ndërsa duke filluar me sjella, presim kthjellim të motit, rritje të vlerave minimale dhe ato maksimale, duke bërë që vlerat maksimale në urtësirën perëndimore të shkojnë edhe në 37 apo 38 gradë Celsius. Ndërsa në fundjavë mbetemi sërish me kthjellime dhe prezencë të pakët të vranësirave, por në zonat malore, kryesisht në ato veriore dhe veri lindore, do të kemi dhe prezencë sërish të pakët të vranësirave dhe të rreshjeve të shiut. Ndërsa zona bregdetare do të jenë të favoshme, pasi pritet që të kenë mot të qëndrueshëm. Për ata që duan të udhtojnë drejt Kosovës apo Maqedonisë së Veriut, si do ta kenë kohën? Maqedonia e Veriut dhe Kosova pritet që gjatë kësaj jave të jenë kryesisht me kthjellime, edhe pse orët e mesditës dhe pasdites do të kenë zhvillime vranësirash dhe rreshje të pakta, her pasere këto rreshje do të jenë edhe në formë rebeshi, por orët e mbrëmjes sërish do të përmirësojnë kushtet e motit në Maqedoninë e Veriut dhe në Kosovë. Pritet që mes javës edhe në këto dy shtete të sjelli përmirësim të kushteve të motit. Vlerat termike pritet të luhaten në vlerat maksimale në 35 dhe në 36 gradë Celsius, që janë vlera në të larta se vlerat normale për muajin në të cilin e ndodhemi. Akil, faleminderit. Fundjavën e pas kemi të mirë, sido që të jetë. Faleminderit.